Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefandırayım, ateğe mazdırayım, petindiyim ve faaliye kırkayım. Salavat ve selamet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem yedirgeyim. Gjat këti Ramazanit, shpesh më shkonte ndërmend biseda që e bëjnë banorët e gjennetit me banorët e gjehenemit. Gjennetlit u drejtohen gjennemlive dhe thëjnë, dhe u thëjnë, ma se le këkum fi, sakar, cili ishte shkaku që ju soli ju e në gjehenem. Përgjigje e parë e tyre, e dini cili ishte, lem ne kumin el musallin, nuk ishin për atyre që falen. Andaj praktisja namazit e shpijen njeriu ndër të gjehenemi, Zotin arrujt. Dhe për këtë shkak për të mirave që mund t'i vjerish nga kjo Ramazan, për adhurimeve që duhet t'i marish me veti nga kjo Ramazan, që t'jetë shenjë e Ramazanit të pranuar, është kujdesi dhe insistimin e falë namazit. Që nga dite e pare Bajramit, se cili për neshe e vërenë, se si shejtani mundohet të mashtron, duke i vizitu farefisin për Bajram, që e ajde ma vonë e falë drekën, ajde ma vonë e falë i qenin, edhe t'ik dreka, t'ik i qenia, ndoshtë edhe akshomi, e pase kur bohën shumë, thu, ajde nesër e afilloj. Kujdes, mere me veti namazin si adhurim shtyl e adhurimeve, si adhurim kryesor në islam, mos e neglizho, mos e shpërfil, ke frikë Allahun, kujdesu për namazit, mere me veti se namazi është për obligimeve kryesore në islam, porosia e fundit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, llogaria e parë që kemë dhënë ditën e kiametit, dhe namazi është argumenti i besimit tan. Me të shpreh falëndrimin ndaj Allahut për të mirat që t'i ka dhënë dhe shpreh do argumentin e besnikërisë, do argumentin që ta mbështet dëshminë tonë se nuk ka zot tjetër që meriton adhurim veç Allahu xhallal. Andaj majnë men këtë bisedë dhe këtë debat mes gjennetlive dhe gjehenemlive, që ta dini se mos falja ka pasoja të randa njërën tonë në dunjo, dhe ditën kur dalin para Allahut, qka ju sotin gjehenem, thanë, nuk kemi qenë për atyre që janë falë, o Allah në ruaj nga kjo gjendje, dhe në bo për atyre që falen, dhe fitën të mirat Allahut dunjo, dhe në khiret, Zotë ju shpëblev, dhe selamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.